Vend informacioni dhe e vërteta që se vende publike. Nuk i tregon burime. Por në rasti konkret, dy institucionet kanë ndjenjë një betejë politike që është asfare korrekte. Të kryesh problemi. Spartak Koka, mirë mbroma, mirë se keni ardhur. Mbroma. Flamur Vezaj, mirë mbroma, mirë se keni ardhur. Unë kam rastet e konkrete të fetuar nga prokuria thashë që vinë zyrtarisht rastet më problematike të sekuestrimit pronave dhe të parave që po ashtu mbeten si pistat mundshme. Në fakt, kemi edhe disa raste pse që lidhen me rastet e mbrojtjes dëshmitarve, rastet e kërcënimit dhe të vrasjes gjyqtarve në botë dhe rastin e zotit Sollaku që ka qenë ndoshta nga më flagrantët në to 25 vite të shoferit të zotit Sollaku. Çfarë ka ndodhur ai? Çfarë informacioni ke? Meqense ju mbuloni prokurinë. Në fakt informacioni. Po, vetëm ngrije pak zërin. Informacioni që është dhënë tashmë në media qëndron. Po. Qëndron për faktin se dikur nga fundi muajit maj, fillimi muajit qershor, ashtu si shumë zyrtarëve të ndryshëm, siç ndodh shpesh në institucionet e akuzës, i ka shkuar edhe prokurorit përgjithshëm një mesazh ku përveç po themi termave kërcënues ka pasur edhe faktin që i kërkohej. Në çfarë muaji? Nga fundi muajit maj dhe fillim qershorit. Bëhet fjalë për një kërcënim apo një seri kërcënimesh të ardhur në drejtime të ndryshme. Nga informacionet që kam është po, fillimisht është dërguar. Po arritni pak o zërin studio o zërin e zotit Vezaj se nuk dëgjohet. Fillimisht është dërguar një mesazh, më pas ka pas edhe po themi komunikime nëpërmjet të njohurve siç ndodh shpesh në Shqipëri kur ndodh një gjë që mundohen të fusin njerëz dhe të njohur poshtë lart për të rregulluar apo për të rregulluar marrëdhëniet mes personave në fjalë. Mesazhi ka qenë pak aq shumë quhet trafik influence. Pra kanë qenë dhënie marrje mesazhesh apo kërcënim. Fillimisht janë dy gjëra ndryshme. Jo, do të thënë përcjellja një kërcënimi është gjë tjetër. Nga informacionet që kam, fillimisht ka qenë një mesazh kërcënues duke i kërkuar që mos bëhet protagonist dhe mos të merre gjërat personale më shumë se sa të zbatohet ligji. Mesazh i shkuar përmes celularit, gojor. Nga informacionet që kam, është shkuar fillimisht në mesazh telefonik, më pas kam pas kontakt edhe me persona të tjerë të njohur të dy palëve, po? Të cilët janë munduar, po themi, ndoshta edhe të sqarojnë çështjen që mos të kaloj çështjen e personale. Kjo ka qenë, po themi, edhe mënyra që e ka alarmuar prokurorin e përgjithshëm, i cili ka kërkuar ose ka njoftuar institucionet shtetërore si presidentin, shërbimin sekret, drejtorin e policisë shtetit. Policia dhe shtetit deklaron që s'di gjë në fakt. Është dhënë informacion? Është dhënë informacion. Është dhënë informacion nga informacionet që kam. Është kërkuar janë ndryshuar, po themi, nuk është është vlerësuar nga prokurori i përgjithshëm por po themi fizikisht për të një kërcim i mundshëm si më shumë e ka vlerësuar në aspektin e pjesëtarëve të familjes, për shkak se nga informacionet që kam në mesazh që është përmendur edhe familja, këtë kohë po, dhe informacioni që na ka ardhur në bashkëshortja prokurorit punonte pranë një institucioni shtetëror këtu në kryqëtet, ka dhënë dorëheqjen dhe bashkë me fëmijët është larguar drejt një vendi të Bashkimit Evropian, ku edhe fëmijët vazhdojnë janë regjistruar në shkollë dhe vijnë mësimin andej. Ndërsa janë në programin për mbrojtjen se kshu tha zyrtarisht. Të dhënat janë pak kontradiktore, por mendohet që për shkak se është familja një prokurori të përgjithshëm, masat policore në vendet prica apo në vendet ku të shkojnë janë edhe protokollare në ruajtjen apo edhe në ruajtjen fizike dhe të familjes dhe banesës ku jetojnë. Kështu që ky ka qenë po themi një informacion para prak, për cilën edhe prokuria krimeve të rënda është në hetim të kësaj çështje. Është në hetim çështjes. ABC News sot ka publikuar një lajm në fakt lidhje me hetimin e çështjes sepse është bashkuar bashkë me një dosje ku janë persona me rrezikshmëri të lartë shoqërore të cilët janë në hetim dhe janë arrestuar nga prokuria krimeve të rënda për vepra të rënda penale, që dyshohet që janë persona të cilët i kanë çuar edhe mesazhin kërcënues. Janë persona që janë në hetim, pra janë të arrestuar për momentin? Janë të arrestuar për vepra të rënda penale, një grup. Pra në një farë mënyrë prokuria e ka të identifikuar personin apo grupin që kërcënon. Nga numri i verifikimi i numrit telefon nga i ka shku mesazhi, mendohet që është numër fiktiv nga këto numra që blerë në tregun e zi, por që mesazhi dihet tashmë nga persona se kush i është dërguar. Numër shqiptar. Numër shqiptar. Po. Për shkak se dihet nga mesazhi që është përçuar dhe është nënkuptuar se kush janë pas këtij mesazhi, po themi dërguar prokurorit. Pra po thoni që prokuria ka informacion të përafër të asaj që pëndot? Absolutisht po. Po? Nga informacionet që kam unë, është në djeni, po themi edhe, është një hetim që po vazhdo. Mund të ketë edhe të reja gjatë kësa javës apo javës tjetër, në lidhje me çështjen apo me grupin për cilën pretendohet që është kërcënuar. Pra pritet ketë zhvillime në këtë drejtim? Ju keni informacion, pra po flas tani si gazetar për të zë përvisë, kush mund tjetë grupi ose personat që kanë kërcënuar? Në fakt kjo mbahet, po themi, pak si sekret qoftë nga prokuria, por
paka shumë nga dënat. Ma gjeni pa kronik në ABC News-it që përmendi Vezaj. Nga dënat që janë publikuar, paka shumë lehtë për shtypja se kush mund të jenë në grupet kriminale të cilat janë arrestuar ose janë proceduar gjatë fillim viti këtej. Po, i kam, unë i kam scroll ato, mund t'i vendos njëra pas tjetrës, po nga shqyrtimi tyre janë 3 minuta 29 sekonda, gjithçfarë ne kemi nxjerr nga prokuria për të